Në barrikadat e dhjetorit besohet se patë ngisht mercenarët rus të Wagnerit e të bandës ujqirit e natës. Kjo mund të mos jetë hira e vetme dhe e fundit kur siguria e brendshme e Kosovës rrezikohet nga jashtë. Ndër kërcënimet kryesore për shtetin pas atyre që vijnë nga Serbia, në draftin e strategjisë së mbrojtjes llogaritë të jenë veprimtarit destabilizuese të shërbimeve të huaja të inteligjencës që thuhet se janë shtuar. Mjetet e luftimit të këtyre kërcënimeve do të përfshihen në planin e veprimit i cili nuk është publik. Ndihmë për këtë po shihet të jetë edhe ligji për shërbimin inteligjent të jashtëm. Fushë veprimi i këtij agjencioni do të jetë pikërisht në këto influenca apo kërcënime që vijnë nga jashtë. Por veç kjo, zor se do të mjaftoj. Çfarë do burime që është toleru i mbështetjes nga shteti serb i komitetit të Kosovës të jetë të bëhet në mënyrë transparente, në mënyrë të monitorueshme që të sigurohet që fondet që futen në Kosovë nuk kanë për qëllim destabilizimin. Rrezik tjetër serioz po konsiderohen edhe sulmet kibernetike, që në dokument thuhet se në vitet e ardhshme pritet të shpeshtohen e ashpërsohen. Çdo herë kur ka me pas rrethona të ndryshme lufte, konfliktesh, interesesh, vendime edhe qoftë edhe verbale, gjithmonë duhet të ketë një hapësirë për kërcënime kibernetike nga palë. Andaj hapat në këtë drejtim po cilësohen si urgjent. Numër një është investimi në njerëz, me eduku stafin se qysh me përdor teknologjinë informative. Numër dy është teknologjia, nën tre është parimi dhe procedurat, është infrastruktura ligjore. Drafti që ka dalë në diskutim publik përmban 5 objektiva. Mes tyre ai për modernizimin e kapaciteteve ushtarake e antarësimin në NATO.